Romeo Kara, avokat, më bashkohet në studion e Tirana Live në ABC News për të komentuar zhvillimet që vijnë nga Zoti Meta, nga Zoti Berisha, por edhe më gjërë. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit ju. Do doja një koment parë me atë që ndoqën, duket se është një shmangje rastësore apo një shmangje e mirë menduar, dhe çfarë e krisi marrëdhënien mes dy ish aleatëve? Unë mendoj që kemi një rrjedh logjike të gjithë gjarëve të fundit, kur Berisha nuk është prezentuar në përmjet njerëzve të ti të autorizuar në konventën e LSI-së, kanë qenë njerëz që janë miqë personal të familjes Meta, apo njerëz në lidhje gjaku me të, që njëkohësisht janë edhe si delfin të ti në PD, mund të jenë dhe deputet, për nuk janë njerëz që morën një përfaqësim zyrtar nga Berisha për ta përshëndetur atë. Pra, ka një distancim të Berishës nga Meta. Ndryshe nga Meta, Berisha ka një të dy kanë një din hall, të dy kanë problem me veten, Meta ka i qikë më tepër të momente. Nuk ka Meta 5 prioritetës, si shtot, po ka vetëm një problem, me veten e ti, me ato që ka bërë i. Dhe i nuk shpëton do të nga vetë, domethënë. Problemi i tij është ligjor dhe i pakthyeshëm. Është çështje kohe, kurse Berisha është më i organizuar deri në një far pikë sikur u bashkuan hallet e tyre në një moment të caktuar, por ne edhe e kemi komentuar. Ju e thatë, vetë në reportazhin tuaj që nuk ka më nevojë Berisha për Metër. Pra vulën e mori, e ka ditur se duket që do ta marr vulën, pra jo rastisht ajo vulë ka vajtur tek ai person. Nuk ka nevojë të përfaqësohet me vulën e tij dhe nuk ka nevojë për votat e tij. Po ajo që bën përshtypje është nuk është më Meta në pazarin, siç është në 2008, për pazarin e zgjedhjeve, të kodit zgjedhor e tjerë. Pra, ato që nuk u arrit në 2008 për ta asensuar si forcë politike dhe u pranua me atë dhunë që krijuan parlamente me atë zhurmë të llovi e tjerë, tani tashmë doli pa zhurmë dhe nuk po e ngretot më zërin se nuk ka, duke folur shumë për Berishën, nuk arrin dot momenta të dalin më kundër Berishës, nuk e kam më atë fuqi, domethënë. Pra, tregon që ai vetë e njeh që fuqia e tij ka qeshtë. Tani do të luftoj me ajsa mundsi ka, por unë e shoh që nuk u çudi mos ket as i deputet, domethënë. Me këtë kod zgjedhor, ai të katandiset pa as i deputet. Si partitë e tjera, të cilat domethënë e lan u kapën vetëm pas koalicionit parazgjedhore dhe goditën me indiferentizmin e tyre, me pazarin e tyre, goditën thelbin e kësaj demokracie, që nuk është demokracia në Shqipëri akoma, e goditën sistemin, barazin e votës. Ne themi kemi shanse barabarta si shqiptarë dhe barabarta para ligjit, por fakt kemi e kolcidhor, ku disa e në të preferencial, dhe disa jo, do më thamë. Absolutisht. Pra nuk është një garë në dërë. Zodi Meta duket si tani më nuk ka gjasëm me qëfar po shikohet dhe po analizohet që të futet brënda listës së, le temi, të Zodit Berisha, të kalkuluar për ti. Por nga në tjetër, a jep garanci që do tjetë kandidat për deputet në Tiranë? Ka një logjike, logjike e gjitha kjo? Tani ka shumë, kjo është dëshira Metës. Qëfar thot Meta është gjithë tjetër? Ja, do arritot me shkillimet dhe hetimet nga spa. Aji është demagogik dhe në fund, sa do që është qakërdisur në i farë mënyre, por nuk mendoj, do më thënë, që ka mundësi që dhe të mos ketë drejtën për të bajtë, do të rjedhin shumë ujra deri në, se i ka qefë dhe ujra tani, deri para zgjedhjeve. A do tjetë Meta i lirë, unë këtë të pyetje bëj, a do t'jemi para një arestimi ti? Më thënë, në base këta dy aktorët e mdhe politikës e nuhasin që i së mund të shmangit më drejtsis, për nuk e duhet më kjo aktori cili nuk ka garanci do tjetë më në skena për jo. Se këta mund të afutin skenë dhe drejtsia, spaku me këtë drejtsin, se spaku është hapi parë. Edhe mund t'jemi për para një balvaqimit pak thyshëm me drejtsin. Me sa unë shohë, dhe më thëmë, këtë tjetë qare e parë në këtë politikën e madhe dhe të fort, të këti korupcioni, skizofreni, këtë dhe ka të drejtë, po që është vetë pjesë e skizofrenis, korruptive, do t'jetë këtë person. Po bashkohen radhët që të mos kemi qaj e tjera, nuk besoj se do të kaloj gjatë, do më tënë. Ky do tjetë precedenti parë, shëmbli parë, që pra edhe një loj testimi për drejtsin, që të përbalet me këta persona, dhe atere do të shojmë që jam bashkuar për qëndruar, për mbjetuar pjesa tjetër, shqiptarët do të votojnë midis dy të qieve, midis Shiles dhe Karibës,
që themi ne, që nga mitologjia, por Meta është kurban i parë i këtij pazari politik. Ai e njeh që motori kryesor i politikës nuk janë vlerë, por pazari. Në këtë moment ai është i humbur në këtë pazar. Pak në këtë moment ai është i humbur, e pranon heshtjes, ka çfarë të bëj se ka thënë shumë superlativa për Berishën. Në shpirt unë e di se çfarë thotë ai, por nuk e thotë dot më publikisht. Megjithatë, po të hidhet një herë me kokë, me një lumë të fundë, në basen lanë tani, që ka dhe afer, mund të thotë dhe çuditë për Berishën, nuk është çuditë pëse. Po mirë, çuditërat nga artikulimi i zotit Meta nuk kanë munguar, se dhe në drejtim të kreut të SPAK, zotit Dumani ka pasur një sër komunikime është verbale, kur gjatë ronda dhe fyese ndaj kreut të një institucione të drejtësisë së re. Çfar po fiton Meta në këto kushte? Shiko, Meta tentoj të bëj një loj paka shumë si Berisha. Pra të godasi drejtsin. Ta intimidoj atë dhe ta luftoj atë me pushtetin politik, një kohësisht duke goditur dhe aktorët e tjerë politik me cilët ai mund të destabilizoj të gjithë sistemi dhe jetën politike të vendit. Këtu këtë pikë ishte bashkë me Berishën, por pikërisht se u bëhet e pruar këtë gjë, pra gjithë njerëz të korruptuar, të gjithë ata të cilët thritën nga drejtësia, nuk pranojnë të shkojnë para drejtësisë, edhe pse e quajnë vetëm burra shteti, edhe pse flasim për një kushtetueshmëri, flasim për barazi para ligjit, flasim për ndëshkueshmërinë ligjore e cila varet sipas rrethanave dhe fakteve dhe provave të pakundërshtueshme të tjerë. Ky person doli tepër dhe Berishës dhe mënyrën se si prishi familjen e tij etj etj që nuk është në natyrën e Berishës, pra ka një natyrë tjetër në këtë qasjen familjare etj, pra nuk i leverdis Berishës të ketë në krah një njerëz të diskredituar deri te piksa Meta. Atëherë domethën ju ngeli vetëm në mënyrë për të bërë destabilizim. E premtoi destabilizimin në 2001. Unë e kam thënë dhe e them gjithmonë. Meta ka dashur të bëjë një destabilizim apo një lloj kundrevolucioni, qoftë edhe me dhunë. Ai ka pasur seriozisht, ku ka thonë, të presim duart e koka e tjerë, me Kosovë, me këshu, janë shumë armë që janë kapur në atë kohë, rrëth 5.000 armë, për cilat nuk flitet sot, ka qënë 19 baza në Tiranë dhe rrëth për qarë, një ka qënë këtu ke artistike afer, ku jeni ju, dhe nuk flitet. U mendoj që këto thënje, këto grupe që u kapën tani, kjo lidhje madhe ku ne na dalin politikanë, prokuror, gjyqtar, gazetar, kriminal bashkë në një vend, pra e gjithë elita dhe çuditërisht llumish për elitë, por gjithë ky llum i përfshin këto njerëz, plus dhe tregtar të mëdhej, mos harrojmë. Këto kanë lidhje dhe me ato thënie, duhet parë domethënë sjellje këtyre palëve dhe kanë lidhje dhe unë mendoj që këta persona e kanë menduar që mbas nesh bëhet Qiameti dhe ne nuk dorëzohemi pa tamam atë mentalitetin e dikushëm pa gjak, nuk ndahemi pa gjak nga kjo punë. Por dëshira ti është ketë një destabilitet. Po se ka më fuqin, kam përshtypjen. Morajta kishe fuqin të kishe bërë. Ai po kërkon të në mos të, si thot, të çaj, pak në të gërvishi. Ai do mundohet të bëjë të tijën dhe në fund. Por duke njohur që është një frekacak klasik dhe ne çuditërisht sundohemi nga frekacaket në këto momente. Por të jam i bindur se frekacaku mbledh turma rreth vetes. Njeriu që është trim dhe ka dinjitet, sidomos ai që ka dinjitet, kemi gramë dinjitet që janë përballë gruaja tishmë me dinjitet për shkak. Përballet vetëm në fatin e vetë të zi përpara drejtësisë. Është burra cakari që kush ke bësh me drejtsinë, jo vetëm që merr familjen tënde që zota marrësh, bile ata duhet ta kursesh. Po të marrësh dhe njerëz tjerë, domethënë, ti implikosh dhe njerëz tjerë. Tun këto mes ata nuk kanë pasur kur afeksione të tilla ndaj një tjetrit. Kam pasur edhe pazar interesa politike. Kështu që nuk e puqen me interesat Berishës i duket i tepërt goxha Meta këto momente, edhe për alergji që ka krijuar në popull dhe nuk e merr më atë kosto dhe pa edhe këtë kosto që krijoi tani në nuk i bëri asnjë punë në i marr për shkakun. E kuptoj. Megjithatë, duket se kosto do të marrin partitë tjera, ala të opozitare, pasi koti zgjedhor do të shkojë në gjykatën kushtetuese në fillim të shtatorit, një nismë e ish deputetëve për krahas të Bashës dhe sot janë me grupimin Ali Berat dhe të zotit Shehi nga LSHK për të definuar se si do të shkohet në parlamentarët e 2025-s. Duket se Ngërçi vjen të jetë lista
të mbyllura apo lista të hapura deri diku, pasi vetëm 2/3 prej tyre u miratuan në marrëveshjen, po SPD që ishte e vetë popullit e përzgjedhur prej tyre. Si do duket e gjitha kjo, ka ndonjë do të ketë ndonjë reflektim apo është një marrëveshje e mbyllur që gjithsesi partitë e vogla do të duhet ta vuajnë? Unë jam i bindur që nuk mund të kemi ndryshimet që duam ne, sociale, politike, ekonomike, dhe gjithçka tjetër që lidhet. Pra, ky lloj pazari politik për kodin zgjedhor është një lloj qëndrese për bërë reformimin e plot jetës së vendit. Pra, këta nuk duan ta lënë këtë popull të bëhet sovran. Ne nuk jemi sovran. Vota e lirë ka ikur të tim paditur dhe ne nuk e kemi gëzuar në njërë votën e lirë. Pra, kemi, pretendojmë që jemi demokraci, edhe të vetme një gjë që kemi ndorë për ta ushtruar demokracinë, e cila do të jetë paralel me drejtësinë, se pa drejtësi bie demokracia, po demokracia të thotë liri, po pa drejtësi bie dhe liria, e ka thonjë dhe Edmond Burke edhe ka mbyllur të punë kur ka bërë refleksion të revolucionit francez. Ne nuk duhet të lëmë të votojmë. Kjo është sfida demokraci, ku vota e një besimtari barabart me votën e pabesit, vota e një gjykatësi ndeshëm barabart me votën e kriminali. Por tani, të mos krijojmë as deputet barabart. Ne pretendojmë që votojmë për deputet, po këto deputetet i kam zgjedhur unë paraprakisht, ti voto për këtë duash, dhe mu mos e duash një person, votat të shkon të ka i person. Unë mendoj që ne duhet të lejojmë demokracinë e vogël, që këta e përbuzin, nuk vinë ndryshimet parë dhe vogle. Dhe vëndet që kanë demokraci reale, thonë, ky popull voton, për shumë Elisa Gjeranin, e votojnë 30.000 shqiptarë ku do ku janë, me votën e gjithë shqiptarëve, për dhe ajo është pjesë tjetër, dhe Elisa përfaqësohet në parlament, se njerëzit shohin këtë ke Elisa, dëshmërin, dignitetin, garancin, të ta së janë garantë, ta kur s'kanë bajtur fjallën e dhënë, është e fjallë në anglisht pledge, ajo është fjallë e dhënë për të mbajtur, premtim publik, këta dalin megafon, japi premtime, 30 vjetë nuk e mbajtën. Ne kemi parë që edhe retorika këtyre personave, ke edhe Metin Berishën, qa s'kanë thënë për një tjetër, ku t'i besojmë në nga retorika këtyre, kontradiktore, her pasere. Pra këta nuk japin fjallën e dhënë. Ne tani e para nuk është siguruar votimi gjithë shqiptarëve. E dyta duhet që komisioni zgjedhor dhe gjithë komisionet tjerë t'jenë të pavarur. Unë kam shumë vite që them. E treta, pse mos kalojmë te referendumet? Pra në qoftë se ka një demokraci ideale se si funksionon, është ajo e Zvicrës. Pse mos kalojmë te referendumet? Ora, ky popull, kur s'ka mundësi të mbledhet për referendumet, duhet të bëhet me përfaqësim. Po këtu demokracia e përfaqësuar ka dështuar. Si mund të shkojmë këtë demokraci drejt për drejt? Pa le të dalin disa persona, mund të kemi një demokraci jo stabile, po do kemi një frymë të re. Por vazhdojmë po këta që janë, ku do shkojnë të gjerë? Ku do shkojnë? Ne tjerë nuk ndërrojmë ne që ne kemi një lloj digniteti dhe ka shumë njerëz që pretendojnë. Kurse këta që thuhet i këto grupime, këto kanë qenë në këtë pazar, nuk kanë folur, në momentin që po dalin nga tava, kërkojnë të hynë. Shtytja, motivimi tyre është ndryshëm nga i njerëzve që unë një. Pra, si do votoj? Pse ne hymë bëjmë 2000 shërbime të Elbenia dhe zbëgjemi një platformë për të votuar direkt, bram, bram, dhe dali votimi, bërda gjysë more dali. Dhe ata persona që do t'jenë aty, do t'jenë me vetinj, ata që do emrojnë komision, mos jenë persona të emrojnë nga partije. Si që ka kjo ndeshje, luan partizani Dinamo, edhe janë një albitër, dy albitër, një partizani, një Dinamo, si që punë. Po këta tjerë që luen kampionat, ta s'kanë drejta. Pra nuk ka arbitri, kjo është shkelje totale, dhe më thënë, një sistemi votimit, tu është lëmsh. Nuk do të qëjnë asin ndryshim politik. Qëfar presim, ne? Të ruem së të kohon? Jo, nuk bëhet. Pra, kjo popull është për para kësaj. O të gumguli për votimet të ndeshme, ose dali revolucion, paju drejt që piku syrit, si janë të drejtat bazë. Kush me ndonë që i shtyp, a i gabon. Unë me ndoj që edhe njerëzit nuk e kanë testuar vetën. Popujt kanë hyrë dhe janë bërë krenarë, më faqë po zjatën, në demokraci, pas e ti revolucionit francez, se pa popullit francez që kur u qoke, s'pas ka mbretit daloka, po s'pas ka klerë që daloka, s'pas ka feudal që daloka, pra ndryshoj sistemin. Edhe ne du të ndryshoj sistemin. Dhe lindi dhe për parë lindi nocioni kom,
dhe u bashkua Italia, Gjermania, mbas atij revolucioni, dhe u krijua ky kodi civil dhe deklarata e drejtave të njeriut dhe qytetarit. Besoj se shtatori do të sjellë nisma të reja dhe një nisma më të qartë. Nëse këta do të shkojnë me këtë kod, ky popull o do të vazhdojnë shpërbërje morale dhe shpërbërje morale do ta shpërbëj fare, ose do të shkojë revolucion dhe të shkojë pa frikë fare, se kur parishmëria shkon kap shtetin, populli ka për detyrë të vendosë lishmërinë. Kontrata sociale, thotë Rousseau, është prishur, por ne kemi nevojë për iluminizëm, për një Rousseau tonin, për një Voltaire e për një Montesquieu, por ne do ta ngrem zërin ton, edhe nuk do të pyesim e të bëjmë vetëm komente për të pazare, po t'japim dhe atë. Kjo është padrejtësi, ne po na bëjmë peng. Ky është kod zgjedhor që po na bën peng. Me këtë kod zgjedhor që Berisha e di shumë mirë që nuk do vim pushtet, pra unë da. Unë nuk them pse biskejs më të vogël, po themi është PS-ja. Po Berisha e di, edhe vetë opozita e di, që ky nuk do pushtet, se po e dha pushtetin ku do e çoj. Kush e qas Berishën? Pra ai ka vajtur me vetdije për të ruajtur veten e tij, për të marrë ca kohë, dhe 80 vjeç që është ai dhe 4 javë të japësh tot falënderit. Po. Kështu që ky kod zgjedhor nuk do nas llogaritë tia, jo se ka ndërmend. Të qarta më ne kemi thënë edhe po na dalin, por ora nuk është një i zgjuar i madh. Ai manipuloi turmat, ne e dinim që po e bënte, manipuloi turmat. Në atë kohë turma kishte barabart drejt votë barabart me ne deri diku, por tani nuk ka më. Ja thonë se thonë. Gjithsesi ne do të jemi këtu për të komentuar sillimet e reja. Faleminderit shumë. Edhe unë këtu do jem, s'kam të mundiki. Faleminderit. Mirë, shkojmë në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne në Tirana Live.